Okay, sure. Po na çmene të burë me ju s'bahet muhabet të burë. Ua, ua dhe. Po ne unë ja po që bëjmë çik muhabet. Kesh, o, ku jam ama. kesh? Ku je adhe, O, ku je pak, ka Peqin? pas njeri me vota, o vlla, me vota. Çdo gjë me lekë të tona. O, o ti, o Fabio, katër Ua, ua, ua. Qa do me bo ky Fabio? Ka ardhë me bo kështu peticion duket. O vlla, unë kisha fshi TikTokun, sot e kam hapë. Du me t'jeri jashtë, edhe me qu mlur, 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 me mësu kurvën, e me marrë me hedhë prap Big Brother. I thënë të nxorëm, se na dëshkaj ne, ja, prap ne, kemi Ja. një tiro, kurvë. Unë s'jam dakord, o Fabio, me e nxjerr me fut Klevis Qelë. Jo. Se është vitin tjetër pra shumë. Ja, do e fusin në vend të asaj femnës. Okej, shkim Po, ja. që ke pa, i ke pa komentet, të pa do komentet sot, pa ne jam, Si kam pa për zotë, më thonë këtë. Ja, Klevis Qela. Që shikova, të qishë rap më pillë. Po i ka ra pikës të qifsha motrën që pikë i ka ra mo. Të qifsha rap pillë kurva. Kurva i bje pikës, vetëm kur ka Kur kajnë hypa të gojë sipër, a? aty. Kur ka kajnë gojë, kur, ose kur hyp sipër kajt aty i bje pikës, e di se që më bo. Bruda, më bë mod. I kam 30 moda, brud, për zotë. O, okej, që ba, harra? Po, Jo. Tomin e Për kokën kom mod. Danieli, du me nxjerr, me qumë lurë, mi thënë na merë dhe babin dhe mamin dhe tezën dhe halën dhe gjyshin, e mëso pak se qa bëhet të ura Milotin sipër, mos mëso për Dubajn e për bordellët. E kupton? Ka i këzaj, Allah. La Dubai. Po. Po, bra, Lagë qina një fort të fuqi. Qa mua drun, më qanë majtë piramide se vetëm për sede i kam shkërdhy rob. Përfundova në Bodrum, 10 metra poshtë toke. Kupton? Huma gjysë në jetës në përburgje, e ti thu, Kërkoj falje ajo, kërkoj falje. Po i kam qira po më falje mo, po që kur dola, që kur dola falja, ma rej puna është. Më Qysh se ka, fal, qysh se është pik falja. Që që jam o që shkëm falë prezër. Të talë kajnë, I faljet asaj. Vlla, jo është femën, kjo është zgjidhja më mirë. Kur është ai telemotivi, edhe ja plasim, ja plas shoku me shokët e mi, 100.000 vota kundër, 200, 150.000, 150 përse e nxjerrim jashtë, a nxjerrim atë nxjerrim. Do t'jenë E, po ky s'është Big Brother, vllai, ky është për Po vlla, unë nuk i du, nuk du votat mi marrë nga njerëzit tore. Do vetëm gjeni mënyrën. unë. Po vllai. Nuk du asnjë. Nuk është Big Brother ky këtë radhë, po ky është për puthën. E zemë se pa mi lojt madhe në TikTok, 100.000 euro, vaj kaj. 100.000 euro, nuk marrë ato aty. A ja hapim i GoFund do Fabio asaj. Jo, Ta çojmë me pushimin në Dubai. Në Dubai, po, da kishim mësue dhe i kisha thënë, do kisha gjithë në lidhja mbe nga Irani, futja një dron, i kisha thënë që atje në pallat. Futja në pengjere e mrenë, si ja pidhi me motrës. Relax. Atë E, share, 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 like, share, se do bëjmë një plan të fuqishëm, do nxjerrim njonin, s'di qa ka emrin, një buqe, nusja bosi. Po kesh, çfarë mendimi ke ti kesh? Unë do hapi GoFund, të bëj një pas mirë, qa, një maj, qa du me bo unë, o vlla, unë du me nxjerr. Mi, me nxjerr kështu o vlla, jo me mu mbledh. Mirë nusja boss, si kalova. Po ja doli, qa me i bo me Dhe voton një kundra. O vlla, le, jam vetë Kingi. sponsor. Kam famë ma shumë se krejt fisi jo to Kingi. Po qa, me ul, me ul 50.000 e nxjerrin direkt ata, por tani me i shkrujt, me i shkrujt Ledionit, o Ledion, na i 50 që hiqe kët, jepi një zarf të zi, O e me nxjerr kështu me urdhër të pre, bam bam. Edhe me marrë nga që kurvën e me qumë lurë. ose, ose me i çu llaf asaj, asaj Juelës, se i kena patriota atë, me i thonë Kush e kështu, me i, Juela? ajo goca, me i çu i, i drone me i thonë, Mirë, faleminderit. z- futja, futja Selinës, Që nesë helikopterë, po që... A e në gjo, Unë me i është thonë kështu, me i shkrujt kështu, o brother, me i thonë shk- gjuj Selinës edhe dilni të dyja me zarf të zi ke 50.000 kur dalësh jashtë. Edhe del direkt, dalin të dyja ato, po A u zun. bëhet kjo? Po u zun ato dalin të dyja direkt. Ajo për 50.000 ja fut. Ja, nesër, i qetë motra, nesër. Për, pe, për 50.000 ja këput ajo, mos themi bje dhe Rogerti. Ha, raptë, kjo është më e mira, vlla, kjo është më e mira. Edhe Qa thu? Arabi që qirëp, nesër. Prit. Do me thënë i qëmë, i qëmë dronin, I qojmë dronin, i shkrujmë atë, i themi, Të dalim të dyja. i themi o shok, legët, legët i ketë sigurta, ke, ke familja. Po çuna, me kush e kush i ka ata dronat Shqipëri që ven atje? I bëjnë vetë dronat, me balon, ja lënë balon. I gjejmë Po ato jo, si i qojnë dron. Ku, ku, ku janë dronat? Në gjene kontakt. Ato si i qojnë drona kështu për përshëndete? Gjithë janë. I thënë Bravo. italezë, gjynah, thënë Kja italezë. shkujmë atë që të na do. Një, një euro ban. Ore, ore, qa bëhet kjo seriozisht, o vlla, të... Po vlla, unë them është është gjëja më e thjeshtë, vlla. Ato Ha? ato me i bë dom. Shkruaj u Elës dronin, ke 100.000 po e nxorre me zarf të zi Selinën, edhe ajo e kupto vet, 50.000. Ajo e kupto vet, thot grush direkt. Po e nesër më gjesë droni, direkt. E kupto vet kodin ajo. Nesër droni që më gjesë. Po vlla, nesër që më gjesë droni, a vetëm a bë. Ma mirë. Imagjino, Nuk jam Po për vlla, të nuk del ju Ela. Imagjino në moment si vjen droni. Zihen të dyja, pipim tani të dyja. Pastaj edhe po e rrafi mirë varikajnë, dali vetëm ajo s'ka ndonjë gjë. Ja, po s'pa, po s'pam gjak, nuk më zda. Ore, jo, jo, është raket. E këput ajo vllai. Kë kënaqar është unë nuk e me Dibron nxjerr ma shumë, me ma marrë i përgjegjësinë kes. se- Ma i kes se kë Dibroni s'ban TikTok i ma vërdall. Kështu që thot, si ku i shko menja, 50.000 thot mja shkrujt aty zarfi zi, gërdau gërdum bum. E këput është shok, sa ta mori vesh ajo thot bo që kanë bërë Ore, çunat e ore, veriut ore, keq thot. ore, 5 vjeçë ore, ma ore, japin, ore, japin edhe ne ore, makinë dhurat. Thuj Fabios dronat i paguajmë, ves na tregon ç'a do t'i thoj. Juhu, U kry, u kry, shpërdani live-in çuna, shpërdani live-in. Shpërdani live-in. Thuj Ledion Liçës do të prishin Big Brotherin, po shif si ta bëj muhabetin, si ta rregulloj. Shpërndani live-in çone çone të jetë ky live i gjitha nej të ketë 5000 veta në live edhe do dalin Po vllai, nesër. legët i ka Big Fabio të palume, o vllai. Jam të o vlla. I bëjmë thirrje produksionit Top Channel. Nuk jam të tallë, o vlla. Po e di që si do u tallë, shok, prandaj unë po mendosha ç'a ti bëj. I bëjmë produksionit Top Channel thirrje, mos na shtini me harxhu 100.000 euro me mesazhe, ua hapim 100.000 euro vetëm nxirrne. Po jo është se për o vllai, për 5 k nuk hiqet ajo është shok. Harrojeni këtë muhabet se është lojtar e fortë për çon. Tap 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 tap. Për çon është lojtar e fortë, o vllai. Vetëm kështu hiqet ajo, me lek nuk hiqet, se duam ta mbajnë deri në fund. Po e vin. Kapedani i Shkodër, respekte. Ajo vetëm me kështu rrithet o, o ti, vetëm me kështu hiqet Ne, në stilin që thash unë. një men. Regjistroni lanje. Kjo është besë për që jep burrit, ku jep premtimin burrit do të me marrë. Nesër në mëngjes nëse nuk e që dronin. Qoftë. Juela, Juela, ke Ua, 50k I pa nga çunat e veriut, ke 50k nga çunat e veriut, nëse e nxjerr si atë ë Selinën për 3 ditë me zarf të zi. Kërcet E këputa rushti. direkt, o shok. Një vitore aty mrena. E të mirëditora që majnë. Ka aty? Ka mirëditor Dibran? Olc? Nuk e di, Rapus. A nuk ka në një Po s'ka vlla, jo. Po, nuk ka mirëditor aty. Ai që ishte mirëditor ishte Artan Kola. Qia, në unë Artan Kolën e kam ditë gjithë jetës nga Shijaku, e shoh. Kam shpirë, si ka Jo, mundësi. tani, tani, si nga Shijaku Artani. Jo e na thonë është mirëditor aty. Po, pra, po unë gjithë jetës, po them e kam ditë Artan Kolën nga Shijaku, e shoh. Po jo ma vesh si e ke ditë që si moment që i bëte videoklipit dhe di ku rri brillanti, ku ka pas një brillanti. Nuk e di, më është fiksu mu në tru, Po, vlla. po, di. Se ai s'ka fol në erë si, si nga, nga veriu. Qa thumë, vllai? Sa që si venane, Artan Kola? Po, Artan Kola e bush në kongë, në për kongë, në për gjona, ka pas kongë shumë. Nuk isha vlla. Shqipërisë mesme. Pa, pa, gjuq, Ka pas kongë të Shqipërisë mesme, mu, ha, po, Janë kesh. rrëzu ata. Po, po. Po, po. E kanë Unë gjithë ko, gjithë jetës e vlla nuk e kam ditë shumë. Me Unë ne e në kam time ditë se që as jam interesu, unë e nga unë e është kam ai, po. ditë sa man tha, unë e kam ditë si është kështu o, bro. Unë e kam ditë si është nga Tirana rob të motra. Po unë ale nga Shijaku, nga nga Jo, rrëp, unë e kam ditë nga ato zona tani që lidhen me Tiranën. Olc, Pri, botë, pri, pri kurbini. botë kongë këtë rëndafil. Gjë që tani që dhe... E, dale që të kuptohemi, ja verë. Qa duhet të bëhen nesër në gjithë? Po Barcelona. Pra do të më shkruaj të shok. Juela thuj, ke besën Po, vlla, e burrave po. në gjë këtu. Po, sa Juela, total, ke për besën e këtë Daniel burrave të çmendur. të veriut. Ke besën e burrave të veriut. Në qoftë se ti e nxjerr për 3 ditë Selinën me zarf të zi, ke 50.000 Po cash. ja qi mua t'ja shkruaj me të madha atje, ke jam Fabio Dushku, ke besën. Bravo, po ne i thon Fabio Me emër, Dushku me ashtu emër, si ja me mua, e kupton vetë ajo. E merr vesh, i thot ai, i thot ai Po, se tjetri, i unë thot nëse është A e gjo, i thot Rogerti, i One thot of one. Rogerti, e ke të sigurt, i thot se janë TikTok ata, Relax. i ka ik truni. Filon Fisteku është 30 vjet burg, thot. Ti jep lekët direkt, thot, nuk e diskuto, se ju pas ka ik truni. thot. E kam on relax, nuk rrim pa i plecu. Jo, jo, besën e Mirditës e Dibrës, thuj. Po, po, normale, të dyja do ashtu. Pra ne i Po them unë thash, do ta unë qenë thash të lurë, malsorëve do ta vlla, qenë jo lurë, mos se vej lura fare se të gjithë. Është si as e Mirditës as e Dibrës. Ore, pra ne thash unë E malsorëve. Dibrës është po kështu ka qenë gjithmonë. Ore, si do e ke prej Mirdite, e prej Po Dibrës. vllai me shkujt kët, me E shkujt përshkruar kët, me o pushime Fabio, blu. e lan Big Brother ata ju turrën të gjithë asaj. Relax. Po të betohem o vlla nesër në pikë gjesit. Kuj marrim ata dronët, ata balonat, që dreqin janë? Ore janë këta, po e ka keshi, e ka shok atë që hull kështu Pa balon. jare kena me tjemë shpulla sa femër, o burë mos ja qini Jo, jo, nanën, se o kam vlla. kesh. Ne S'kam dona shok. ta degenerojmë, ta degenerojmë, kam ta unë me ta. degenerojmë, Ka ardhë Beni që Të rrosh keshi, të rrosh ta keshi. degenerojmë, të ka Jo. bërë që ka bërë. Jo njerëz, po se kam shok. O vllai, a ja ke Një sekundë, numrin? ave. E gjejmë. E gjej, e Një gjej ka sekundë, numrin o, keshi. U të rrosh keshi, Një se ta sekundë. ç'pun kam unë me këta thash. Po e quna kuptojnë që du me bo unë. Unë du me bo, mi thënë, të qipë sa motën, ke bo një gabim me degeneru, nuk është puna, është femër, në zdo rravi femra. Imagjino Do ne të merrna me- diskutu me- llafin, e, ne të diskutu sot ai droni të e shkruaj, tu thonë nesër do paguaj këta. Ladroni Bu da- rob të motra. Ke droni kesh, tani na u përgjigjë kesh, ku do ta kemi dronin? E gjejmë o burr, nuk është problem me e gjetë Alban dronin. Nikolli, Alban Nikolli ju ka çu dron atyre. Ai e Po. di. Ai e din, aty Ku është do jam Albani? Ma është gje, nuk. ma bani pak sherë Albani. A edhe Albani mirditor është, edhe Albani duhet me Po Alex. Mirë, e gje. Ja kanë përmend edhe emrin Alban Nikollit aty Rogerti me Juelën. Relax. Po ave më fal Ma asë. gjeni që ka Albani. O Rolexo, bravo Rolexi, bravo. Ta, O, Po, po. Jasu Maria, pujse. Po bëj lek të dronit. po Rolex, u hudh na i hublot këtej, ha, si na njoni me hublot. Po bëj lek të dronit, vlla. To, to, të ro, oficial. Qa, qa, qa më tako mu më përjasër? Bravo. Unë jam këtu, e shok pjesëmarrës. Po, e kuave, Ja. Përshëndesim e Rolex. betohem më nazare. Përshëndesim Rolexin. Shive, shive 500, që shok, na jep na jo Rolex e 500, se e kena shit orën. Doktor, O, Rolex, duhet Ka vash, ka vash, tu nuk e duroj dot me kapelën. Tregoje pak o Fabio. E pas si Rolexi më vërtem foto Fabio. La Rolexi. A o Rolex kthe edhe një herë bro, ta shoh mirë. A je ti brani, Jam ka përmend tifozorash. Por, brother, si jo. O Rolex, kam, kam tre top peqins. unë jam më të re, Fabio. Trex. Bravo. Se dil ka si o të reja fix. Atë të bardhën në Peqins, Pa ka dursi. se... Pa rje mos më bëjt të gjithë tani e për që kjo? Po i Le, se ka të mërë. Rolex e, e hek. O Rolex, tre balena Rolex, një, një, se na duhen me plotsu lek të dronit. Tre balena katër Bravo, fishek ver, se na Rolex nxorë nga, e hekël. na hoqe nga, nga, nga funi. Të paktën më nxorë në Rolexi, funit. ua, E, të shit. Rolex e hekël, jo Rolex e hekël. Ro- Rolex e Florin, jo... E, no, në motor, I qa për këtë loje, po të bëjmë ma betë, po të kam... Ja kam, ja ja se i kam pa në privat, i ka, ka shumë Le, o Fabio, si jam tu, o, o Fabio, O, jam tu Fabi, bo lek lejna të ke dronit, puna, o, o shok, na lerat. Jam tu bo lek të dronit, qafsh aty. Po jo... Lek të dronit u bon, o shok. Edhe pak i bona lek të dronit. Unë O, po them nen, qem- nen. Të, e, Unë po them të qem helikopter nesër që tunet Big Bang. 500, o Fabi, o Fabi, Po, po, kjo. o Fabi, 500 do ta maj për sipër. Për gjithë do mash për sipër Zotin. për motive të dobëta. Dal burri e për ham po. Do e mash për sipër 500? Më rrë se bëj be o më valla. E gjetëm, Ta e punë gjetëm bo, edhe, kesh, e punojnë gjetëm edhe atë që TikTok, ma valla. burgun, o Fabi. U kry puna tani. Për burgë. Burgë me tuj trane. Ata për vrasin rap së bëjnë burgë. Nuk e shoh dot privatin, o Mariglen. Nuk u boka nëse topi nuk e konfirmon, nuk bën, thot, do të lëvizje bllokohen valet. Po qa thua për azër, ai Kristi doli 6 Oh, herë, bra. e hyni 6 herë, ne shkojmë, unë shkoj, shkoj, i shkoj i hy vetë, o shok. I hy vetë, ja, ja ve 4 4 4 kështu flamur aty. Për 50 për 50.000 dhe ka për vlog të zjarr. Qa ishte ky san kub në krye, mash? Ol, për 50.000 për 50.000 vetëm vën katër laçjan ta Tamam, tha! paketojnë. Edhe të Për 50.000 shkoj e marr vetëm në nxjerr për jashtë. O, e vën gjumë. kjo ideja që më ke dhënë mu pëlqej jashtë mase është shumë e bukur, nesër droni. O vllai, droni si Që fill. ka të bërë Nikollin. E, Gjena nga ol, si. Ai që e dërgon kështu tha loku, o loku, jo më loku mos na prish terezin tani o vllai. se Aj, jena zaman, ngef. tha. 20 pikë o avera, mos ta leni të funit. o. Qa të më ka pikisht? Ma quj tre balena, orti, se lek të droni. Çfarë balena është më shumë? Droni do TikTok, a është? Sa lek do droni, do i mirë o droni, është. Mirë, o vlla, do t'i bëjmë gjysën, gjysën nesër. Do t'i bëjmë gjysmën. Vetëm kështu ja bo domin asaj, në mënyrë Me tjetër gjeni s'ka. që ka të bërë Nikollin, o çuna. Ja shera unë live-in Alban Nikollë. Qeja di zorës. O, Jo, o pinjollë, kush është drini më? Kush është drini o pinjollë? Fo. Se bëni që këtë purë si e bu. Troni, pa, pa, Rolex. di, di, e që kështë shkë drini. Po nuk kam hyrë këtu me bërë shaka, mu ta dhe më, mu habitësh. Po nuk e bëna. Në si ishtë nesër. Po do po nuk panaj droni me shku. A në të më një që? Pse s'prano? Pa e zemër, në one on one. Ti jashtë, thot njoni, s'ki Rolex, Gjut. Fabio ke burgu me tre Rolex. Po shok, Fabio akuzohet, akuzohet, Fabio është po 30 vjetë burg, o shok, që thuti? Rur Monte Carlo. Ti kështu Fabio këta valla. Që duket i Fabio s'ka ra për, për vjedhje pulash në burg? Me kon kina unë olë si Rolex. Dhe dhe të kaj. Ja, ol, Olci e ka hublot. Nuk ka Rolex. Ku jeton? Unë unë s'kam asnjë gjë për rob. Edhe Nuk krejt unë- me Rolex, a më u blota, ma fal me një Rolex. Uabe, Për zotin Ja, ka hublot. uabe. Po ma fal një Ah. Rolex edhe Edhe mua. për po. idenë që më ke dhënë. I Jo, sekond, një i pata. sekond, o, I sekond tjerë, i sekond se më duket se më erdhi një surprizë. o, peqin, Noza. se na qmene. O, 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 Nazar, do të bëj një dhuratë bukur, po funksionoj ideja që ke dhënë sonte. Që Hajde na dalin inshallah nesër për me hajër. sukses. Për hajër. Unë dhuratën e marrë edhe po s'funksionoj, vëlla. Rëndësi ka indicia. O Po në Rolex. rregull, po. Po, po funksionoj, thuj do të vi shpejt. Ta më shazem. Qa ka me bomur, o shok. Shpërndani live-in Selinës i hullet se katra në Big Brother. Burgun e ma peqinci. Jo dhuna bursa femën, o vlla, çko, aty. aty- Burgun e ma Aty peqinci. pastaj na bje vërtet burrnia, pastaj na bje burrnia më zero. One of one, e gjigant. Jo, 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 ashtu ne po themi më sa të zgjidh ata që në mënyrën vetë ajo, të bëj çfarë doj. Ti ishte burr, po, ti ishte burr e diu që ta bëni me do. One of one. Po ti ishte burr ajo Fabio, gjo, ti ishte burr, të kishte vëllezër jashtë. E di çfarë do boshim ne? Veprimi tjetër. Ka, ka vëllezër. Po s'është, po është Po, është femër vëlla, po. Po, po. Është femër, po ti ishte Po, burr, jo, burr që se zemër. burrit Zbajtë, ka llaf po, tjetër po. burr, jo vëlla. Ja kapshe vëllezit ja, ja kapshe vëllain jashtë. Bravo. Vllai merrte në telefon ata Big Brother i thotë jena ka, kam nonën shumë smuri thotë duhet dali se s'bo jashtë tani. Dilte për jashtë direkt ajo, kupton? E ke parasysh, e nxirrshit familjar me sekondë. Kem Dibron që kjo, a, ko të kanë thonë ai Dibroni Vlla, për ta hu. ne do Ta, do ta hu bëjmë që- gurin kanë do thonë Dibroni e merr vesh mas nesër ku ble gurin. Po, Qia, pa- qa mas pa- nesër, o pa- kesh, pa- do të me pa- kalu i mu, jo brezër. Po mas nesër po flas për njerëz të mençëm, jo për Ah, po budallëj. kështu, thash për popull thjesht. jo për budallëj. Po populli thjesht është i mençëm, se ato që kanë lek o ols. Nuk janë bosh të mençëm. Fabio të Populli menu tani thjesht. ku më ja gjet vllajin asaj. O Fabio. E, po të Fabio. O one of one. Ama qift kocën Që i ka bo vetës e budallja. La G klasi. O Gigi New York. Edhe Mateo. O bëre Rolex. që të Albani, do kjesh. Kujt? Bëje më djetë bëni të... Mo ja kam bërë rëp të motra. A ja ki numrin o peqin, thirrës. Albani Ku një telefon kam. Po që pun kena ne me kunatën në shok si qive ropti. Jo i kap tezën. Jo për të kapi mallën. 30 pik, 30 pik. Kena të bo mua vetëm vllai këtu si ta nxjerrim jashtë me stil. Thot njoni vllajin e ka DJ e një fund. Rolex. Po vlla, nuk mos jo kemi me mu tall do pëlqen. Nuk kena lidhje me vllezër me gjona, do vllai, ne duam ta nxjerrim me të zarf të zi, vllai. Je pra i i i qemi dron me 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 C4 i qimra të qemi në këtë Big Brother. Ajo e pat me Rogertin, po ç'lidhje ka Rogerti, Rogerti s'është nga Rogerti është nga nga Dukagjini, është shok. Nga është nga Dibra, as nga Mirdita, po. po. Mos ja futni, mos ja futni pas, këtë. Ajo, ajo e ka pas me mu me Fabin. Mos ja futni këtë në grusht. Me mu me Fabin e ka pas ajo, shok. Po, me ju dy personalisht kështu e mendoj edhe unë. Me ne dy e ka pas e vlla. Se katër. Se ka pas se Fabi se ka qina i herë dhe ka lanë. E lana qeta. Ka një herë në takim se kishte ardhë. Kishte fol mirë për Mirditor, ta? Gjithsesi. Kishte ardhë në herë në takim dhe në rregull, do kishte pas një rast konkret zyrtar. La Rolexi, rob të shpis. Ja, dhe se ka pas rast, se për se e pas, nuk hy në shijet e mia, jo ishte e shkurtër, e Po, thatë, e Rolex. dobët, si shejtan. Nesër, nesër në izolim Big Brotheri. S'do i lenë me dal jashtë, fare. Kena një problem në living, do i thëjt. Vlla, po s'e 175, nuk i prek me dorë. La deklarata. A gjova, abe? Ha. O, abe! Ha, 1.75, qa the, se more ve. Po s'e 1.75 tha se prek me dorë. 1.80 është shumë. 175, unë këta 50 kilëshët nuk i prek me, nuk i prek me dorë hiç, vlla. 1.80 me kom për pjesë. Me rëmë shpije. Jo, jo, dhe 1.85, ba punë. O, në London, s'hyn burgun për asnjë gjë, o, bro. Liria fjalës, ti rri edhe në Londër, o bro, kena drejt vlla. lirinë e fjalës. Nuk, se nuk i ti kuptu gjana të orsipe. Unë du me i ba diçka vlla me nxjerr unë vetë, e kupton? Nuk du unë me marr hajdarin e me marr top qenë. Ne s'po thënë ta Ne vrasim. ende, dona me nxjerr kështu. Me stil, o vlla, me stil. Që tani apo ka në pill. S'ka Me më mirë më të nxjerr bukur se kështu fisekën ato kajne, me nxjerr me fu- Na? E kuptoni që aty me bon. Tjetë pra shumë pa e kajnë. Qia në llogaritë Tjetë nga pra Fabio. shumë me nxjerr me ato me shkëmi kapin plakun të O Fabio, sa vjet ke sa vjet ke brazer pa e nes televizor? Televizori, me të thënë drejtë, më rrinë 24 orë, nes, po, unë s'e shikoj një herë. Pa e pa, pra, pa e pa, se thash pa e nes, pa e pa. One of one, relax. Në pa, kam mbi 18-19 vjetë, 20, një, mbi 22 vjetë. Tani të ka tani të ka ardhur muhabeti me me humor me Big Brother. Jo, jo, s'merrem, se kam pa hiç në modë se kam nërmend. As një sekundë nuk e shikoj, po, s'ko. Po ç'pa dhe ajo shok. Edhe ajo i ka bërë do vetes, kurse ajo ishte mirë. Ishte një nga më të fortët. Atë Unë deklaratë Nazari që ka edhe bërë kaj- është keq. O Nazar, unë e ti edhe kaj Luani bëm lek të dronit. O, Hajde inshallah. Lea, One of one, i thot- Dhe një ide të Po shkëlqyer. Rolexi maroi punë, po inshallah po na zgjohet daja nga gjumi. Daxha, me bëm ardh Daxha, Daxha Ardh tu pa, Daxha. a di qa, Daxha ishte tu pa Messi në Amerikë, në stadium. Ah, Po, që janë stadium. Doli, e pash, non, doli histori. E. One of one i thot ja fus unë e Luan që thash thot mos u mërzit veç nxirrni. La droni. Po ti Rolex plotësoj dy giftet në galeri se the. Kesh edhe edhe çekiçat i ka portokalli është. Lloj që kiqash kam, o vlla im. Halla. Po la sot me, me të bijën, me të rëmunën, mua jom ta mundesh me nxjerr dhe me bota, vllaj, që bota kundra, dha. Ku me vesh bia, Qysh bro. qona të botën? Ku me vesh bia. Po, po, pra ne, nuk më bindi. Pas me vesh bia, po si me vota, me Po, peticion. po, për ta qysh, me, me që vota kundër. O, Ure, vdek. a di si, a di si Po mos si do të çosh vota kundër, po ku o vllai se sa ata, o vllai, po ti se seriozisht e keti se me vota ecin muhabetet aty? Don, aty. don pra të qemë nesër mëngjes, po. Po ti është për ti jetë për vota, vllai, këtë rrallë del Stenaldo, po s'ka me dal Stenaldo, ka me dal Mateo, se Stenaldo e majnë ata. Unë kam se e fitoi ai, pa, ka për ta Unë s- fitu. unë- unë se di kush është, Po, s'janë, vlla, jo, kush janë që qëta. jam e Stenaldo mirë, është ai ai që ai ai i verdh. E, me syze, ai djali, po. Po gjynaf, po s'ka po Unë ai. me rob shtëpi unë e shoh Big Brother, për Ta Allah tjerë, ma veç ta këtu, tjerë kanë bo më shumë këtu i lojra. shoh TikTok. Ja s'besoj se do kam për ta shit Mateon, Mateon kam për ta nxjerr. Të tjerat, Dashnorin e asaj të Super Lipit, e? Po. ke dhënë Ajo që është që është e virgjën në vesh. La Veshi, ajo që speak uh, Albanian and Kosovan, dy gjuhë të botë. Ky kesi i ka të gjitha informacionet, po kot ky. Jo, po jo para se me Big Brother. More lek. Mora vesh. E njoh para se me Big Brother, çfarë është aty? Kesi është legjendë. I speak both language. Albanian and Që Kosovo. do bëjmë nesër, do ngelim në histori, ro. Po vllai, po po ajo është. Rob nuk i zhu. Bravo. Po ti mos e shkuj Fabio, shkuj e Peqin, si nga Peqini jetoj Po në Itali. jo, o vlla, qa Fabio, o vlla. Shkë letra është prej burrave të Mirditës e Dibrës. E Peqin si tu hynë burg nga Peqini. E qenë s'po gati me marrë për sipër. Mbaj çantën gati Peqin. Peqin si merr burgun për sipër. Për çunat e Mirditës dhe Dibrës. E u ku je Peqin s'ka derri e me qështu. Do burra kjo punë, ej. Dhe të tropojë, si, e, doja tropojë, one E, on one. ato kapën kush dha mendimin. O e duhet me degeneru atë çuna, o vlla, që mos guxojnë më nëpër televizore tu kap të krahina më gojë ta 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 Po vllai. Nuk kena sa Po kish, kish, kish thonë ajo Selina, ma pleconi 4 javë galerin kur dal për Big Brother, Gjë, se ja pleqim galeri. pa. Dal Po, vetë. po, habe, diku më siti ma shumë, o vlla. Se pas një video sot po i flista i Hajdari. po i Hajdari! tregonte E nuk e la kurva me falja, një, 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 një. Ua, që mi ngejtë nerva, ta kisha hapër, ta, ta kisha marrë, ta, ta, ta kisha zhyt kokën në pishinë. E vetëm të lëviz të kamën. O sa i madh o ky E Fabi, sa, ishte të sa fol ai keq që e Hajdari. kap me atë kjo. o. O sa i madh është, Po, ishte vlla, të fol ai Hajdari. Me hiku A, mendja bra, ku Hajdari, e gjo. po, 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 e kam Ai bjerën ishte- Hajdari. Ai ishte tu i shpjeguar, s'ka e di, e kupton që nuk janë gjëra të mira këta, kupton se E, unë e di aty e ka qina i mirë ditore, ka lënë në një hotel pa la, varikajnë, e kupton edhe. Bala! Po, po të marrë fjalë, vlla. O gero. Unë e di ku u dhëm kurvave, po ka ba, u ka ba qefi dhe të kurvave tjera, edhe janë ba shumë kurva dhe për nej, do va thy hunën ty në këtë kurvave. Rëgdau. Rolex, one of one, Se faleminderit. kanë vazhdu të shkruajnë me komente, të po kështu si kjo asona. Po rrini Jo, mirë me di se, fshare. po, komentet. Në rini urt me Luanin. Po rrini mirë me bira ku e shihni anët e ju. Pa si ka ba komentet, o, Si kam pa ato komente të ti shkruash, Okej. apo i shih fshare. Po ju këture. Po mja dy video që një që si ba virale. Ba ju si gërë. zhë, O, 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 na që Luani. Që dhe jera të harë do, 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 do mirë deti, me do, karkace, me do karkaleca, me do midhja, me do ksivja, dhe me... Bëf mirë, o Fab. A, ke, o, a di, a di ka të mja tu, o Fabi, a di ai Luani, po ju këtu, rrini urt me Luani. Rrini urt, kopila. O, Peqin, me e të banin telefonin, o vlla, me e të kam vlla. Për zotin se kam numër. Bëj pak kërë. Ja. Keshi e ka numrin, keshi. Man. A, a që po ja lëshoj unë ballit se deshti, se që ashtu do dalë edhe nga live. Ko kesh. Ha, Kam po, vlla. ta, po mirë ma se deshti më përshëndet Fabin, qa tash? Për shef. Po mirë, Edhe, po o, se e- të pak e përshëndes. Edhe një 10 minuta do rri se do dalë rëp të shtëpisë. 10 minuta do rri dhunë, ikëm. ikëm. Kam qenë me rëp shtëpi kam Unë kështu, unë kam qenë kështu, unë kështu, unë kështu, unë kështu. Olca. E njohë Fabio? Lezja përshëndesim nesër. Këtu jemi. O, na Do të kena hyrë për gjë tjetër. Zoti, e sa i madhe. O, Zot, Leza e përshëndesim nesër. Po po se që të hik më vlla, përshëndes nesër ku mund të. Qa tipi je. O, mos vdek shkurë, o legjend. Po ka drejtë për se s'po ikin, ai tani e ka hap. Ku është? Tu do jetë. Ja, mo. Ja erë zarti. Erë ky haberi. Ku je haber? E zarti po. Si të kam vlla, je mirë. Po peshin, zot, ti nesër s'do kesh punësi, s'do kesh mend. Sa transferojnë ty, sa të qenë ke, ke, ke tragedje, që janë unë. Mirë vlla çko. Sonte e kam, sot e kam hap TikTokun, o pse kam pas si fare çuna. La Ka dalë Pirati në from kurë, se Hasi. ti je- Ti pe peqin s'po gati nesër për burg, ha? Po në gati sonte. Po, apo, si Se do marrësh përgjegjësinë. Do marrësh përgjegjësinë e një sulmi Ja, ndaj Big fjala Brother, është- një sulm të ashpër që ka më mbajt mend historia ç'a do bëjmë nesër. Fjala është fjalë, vlla. Do me thënë Olc, e shkrujmë ne aty, i themi 50 kë për dy grushta pa hep në ka duhet me nxjerr jashtë. One of one, my bro. Do të jepin në nuk ka. 25.000 euro grushti, shia rëp sa Po është. e lam trajtu. pa dhunë, o Fabio. Një 50 i ka kësu, ta Në zër. ashtu 20 pastaj i ka bonus, vetëm ka unë për qef diçka. O, E Fabio. shtëpi diçka, në i pi E lam. alkoholik aty. O Fabio, e lam me... Beba! Ore, ore pëlqen, sikur të jem të dalë, shikoj nesër. Sa është trajtu grushti më rëp të motrë. Mos i them në njëjtë ta ngarkoj me tritol aty ti qiro, pa hedhi moqen pishin. Po jo, ora, shok, qa, qa tritoli, o Fabio, se... Po vlla, po kam e marrë 500 për sipër më. Jemi thjesht. U, u, E kena thjesht punën, të, ja? Bire, të qoja dhe telefonin e peqinit i hapi urdhën direkt nga atje. Po. Veçini të lidhet nesër me me balonat, me aeroplanët. Çfarë do të kem atje? Avion luftarak. Lidhet me balona. Ja, dhe që menimi im që mi trem. Po, Po thonë ki. po vlla, çfarë qoftë këtë atje sepse kam ide. A është treni në galeri, shikoje, o, o kesh. Po më treni në galeri është. Ku di që unë që në galeri, tren avion, tren avion, frate. Po, po ti që mi balen. Hajde se e përshëndesim nesër. I si pshamo, kur e kam pa ditë video, vlla, pa dje mëngjes, pa kryet asaj nanë që kam bi ja për si dy dekada pa pa, mu ka kujtu gjyshi se gjyshin e kam pas partizan me ato pushket gjermane në krah, edhe si janë ka luftu gjyshi im, ju ka si nana 40 vjet të luftu, se ka vdek diku ke 62-shi, Thash del një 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 byth kurve, thash kap me ditë në dorë. Qia rëp. A ja se tha fiks veta, tha kështu kam gju. Se bëja që të mua të në pidhë, kanë gjuhë. Po kanë gjuhë ajo e burë. Ja se folim drejtën, ashtu tha. Kam gju. Edhe unë të i them nesër, kur t'i qe ato sene që thot Olsi, e në unë gjova nga Olsi dhe e bane të them. Unë do them vlla, unë do them, unë do them vlla, gjova. Gjova s'jam unë. Unë do dal të marr shkurt, ashtu, ë burgim të shkurtum, Burgim të shkurtum, dënim të shkurtum. dënim, të harrova. Duket që ka bërë shumë burg, burgim të shkurtum. Ty ja shkurtum. Ty ja shkurtum burg. Dënim të shkurtum të marr. Ol. Gjova thash. Kështu kam gju. Burgim të shkurtum, tha legjenda. I direkt e dhe nuk e le drejt. Se kisha që na E që jekë, është Olsi, këta, këta raste nuk i humë Olsi. Nuk i iki kollaj, për. Ja! Ku ta zërë? Dënim, e, ol, ma, ma thuj pak, ma, dënim, burgim, ka për dhe? Jo, gjykim, gjykim të shkurtum. Ah, gjykim. O, o, Peqinc, tani mm. se, se ti nuk je i burgut të tani të themi të vërtetën. Të, Edhe mos kur- qof shkur. Kur të merresh nesër në pyetje, ç'a do thush? Na dërgon si për për La pyetja. la pyetja, what ju përgjigje. Ja, La okej, prit, pyetja Peqinco. prit, prit, riflas. No comment thuj, o Peqinco. No Jo, jo. comment. Si e ki emrin no comment? Pse no comment? O, prit pak më da. Mund të them. Jo, shpije. Kështu, kështu, o, o Peqinc, m- më kapen mu herë, më kapen mu jashtë, më kapen në Angli jashtë një shtëpie, po bash përballë shtëpie, a kupton, më çun, më çun rajon. E më pyetshin mu, a je kon te ajo shtëpia mren, i thosha no comment. Si e ki emrin no comment. Të s'ki çorap vesh, më thotë mu i ki vetëm atletit, thash, këtu të kallëzoj, he, kam alergji, thash. Në rregull, në rregull, sepse është Angli, Shqipëria se kërcet dhe nej grusht, nej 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 Jo, jo, aty grusht, jo, jo, ma, as këtu s'bin grusht, mo. Po është E, Fabio, në kohën tate, për rajonin Shqipëri, sa ka në tosh. kohën tate, o Fabio, në kohën tate, ku- të kanë pas thyrë në mes, në Të shumë. fuqin ke, a, a ma men ke shurra, ku thoshin ke shurra, në zë. Edhe unë, edhe unë, o Fabio, e kam arrit një 2-3 vjet, 4 vjet që po, Po unë Që edhe, ka pa- edhe ka unë pas edhe ra, ti e kena kupton. arrit. O, o, ka në pas zë. ra, ka pas Vlla, ra, që po. tjetër të rrivesh. Në kohën e, në kohën e rrivesh me Fabios krejt, ka qenë po, keq situata, o vlla, të qenë. Unë të Po, shqyzoj, që s'kam më bërë kanë kurrë. rrap me Gjë qikër, më kanë rrap e ke rajoni dy me kam karrike, më bishin nga femrat ojtë, ke femrat e kamës. E, Po, di, po, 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 ka qenë po. keq, Unë po, kanë në qenë, zonë, ose kanë qenë shefa, kanë qenë shefa ato të komunizmit akoma, o vlla. O, Ma bro, më jo. kanë qenë për Edhe, Ka qenë akoma me, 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 O, nuk me, po, me e kena, historitë e komunizmit, është. e kena ka, po, Nazar, edhe unë edhe ti. Po, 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 e kena kap Po pak vlla, në se ma se ke kap, po s'ke hartë atë dajak që po them. Me rob shtëpien në kohë, në kohë, në kohë që e kena kap në ana qeta, bojnë be njerëz të rajoni, ish rajoni i vjetër Durrësit, u rrifshin çunat derisa ju bite të fikti, i futshin me kokë në fuqi të ujit, ja u Po nxirrshin të vlla, po fiktin. them me kam karrike, ti nuk e di me të rrap me kam karrike të femrat e kamës, a di qa di me Si pa ajo është ekstrem o burr. Po vlla, gjithë tjetër ku e në gjë, gjithë tjetër ta provoj, që unë i kam provu vlla, se se. Olco, që viti ki po për pjolë? Jo se na kur jena kur jena kon në vit parë në gjimnaz na kanë futur, kam hyrë edhe unë Fabio, më kanë rraf, më kanë sosër për të motër. Vlla, gjithë tjetër kur të merrshin e 2010 kam ra në burg për herë të Po parë. gjithë tjetër tani të kapin, Burg, të kapin, burg, të Ue, kapin, gec. të vjedh, të Kështu. sakatoshin. Rajonet i kishim si shtëpinë me pëlqim. U daja mbret ku jeta unë kisha zemrën. Ama si shkoj neshja. Në rajon kam shku shumë herë unë, apo burg s'kam Po vlla, jam ato konfiancën e virë si më vlla, grabis, mi më gja pa pa në sakatoshin. Si shkoj neshja ke Messi, la Messi. Fitoro bro 2-3. Come on, a boni një gol ai la Messi. Se dia E di për që më ka ardhë keq mu herë o fatë dushi. Ha. Ma kanë rra firma e Kelianit mu në sy aty. I thoshin të rego për këtë, kupton? Se dia ka një Angel. shok na burreli tani këtu që na kanë rra vjerë bashkë me atë. Jo, një herë na kanë rra bashkë, një herë tjetër, E ta unë kësha na, na zemër. ban blok të Isenishi, kishë dalë atë blok, edhe kishë Milan që nga ato, ato ralline. Je, Po i thoshin të rego, emër i i madh thoshin. ishe kanë Erget, I që qiva u konga jo të mrom. Sa më dole nga ma, të vlla, ku, ku më kishin ra para një dy muaj, shumë më thash, më më kap gjatë, po ma mirë të marr flak me gjithë më mirë. Emër i madh i Ergeci në motër. U kënu konga jo të mrom midis Tirane për shefin tënd, e gjigant karder ishe Je kanë. deka Unë jo 2005 sa flish. ka tonë. Po e getja, boni na i gol Messi. Po, goditje dënimi. A gjona Po, ha. Peqic, Ha. deka 2004, 2005, kam Edhe 28k i bom, Të sa në kokë ka fitore. E, u la karder. 28.000 pas ka fitu. Yy. E, la doja mrom. Ndjova Fabio. Po vlla, Sa i vuni që fitovi 28 k? dena 2004 herë që kam ikur nga Shqipëria të Sakatoni. Sa i vuni më brazërti? O Vals, nuk po merremi vesh më po. Ha, po mirë mos e po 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 ngjoj, po flasim dhe në këni. 10k. Du 10 k. 18.000 18.000 dollar i kanë shku bileta se ka shku me kushëri, me vëllezër, me krejt, kështu që fit e fit ka dalë. Po mirë, të pak të një pas e nxjerr ato. Mirë Olti, si të kam ty e gjigant. Syzet I ol, pas- ku i kam syzet vllas, më kanë ardhur syze. Në atë kohë ka qenë ndryshe fare. Atë kongën fare. time se knu në live, a, ajo, ajo konga nuk, nuk o knu menaxher. Ta kam share live-in mram me rob shtëpie. Po mirë fishë të zotë, po. Jo mor për njëri as, po, o bro, se ishim tek stolat e VIP zone. Po, kam po pra, 10 minuta, 18.000 kam në 10 sa vet minuta nuk- për njëri. Për njëri, jo më robt, o kuku. Robt e motra nuk e knojnë kurrë atë kongën në menaxher. Kur Ne ti që blerë nga ora sfida 3 aty. kështu. Po çula maksimumi mu deri në 4 në keni du me flet gjumë vëlla. Po ti e ke si unë kaq. o. Po po kaq e kam vëlla, po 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 kështu vazhdo pastaj po po më kalovi orari s'më zë më. Ma unë Dje deri në 6 e gjys. Dje kam hyrë me mendjen se jeni në 6 e gjys o shok. unë s'ta. Tu në gjuhë, tu në gjuhë live s'më zuni mu gjumi. Unë duket orës e 9 tash. O menaxher, ku ishe mram, Po mram? po ka po qenë. s'po vëlla se gjumi Po notës. daj, është kallzoj mirë. menaxherit si ka qenë mram. Aman, kallzoj si ka qenë mram. Si ka qenë mram situata. Peqic mos u mërzit që nesër të A kishit mungesë audiencë mram o Nazar se i kisha grabit? Pse? Blok e ke, oke. Ti mund ma bësh blok. Plako, Qa kishit që bo, tash mo? blok. Ti Qa mund ma kishit- bësh blok aty, po në zemrës ma bë do të blok, se nuk është zemra me butona. Çka kishit bë mbrëmë? Mram 2600 veta live o Nazar pri escape, Gjenja Ron, dy pidha në dhomë, përshëndetëm Fabio Dushkun, po, pash. Big Body Benzo Ergecin, 50 54.000 vetë për 22 minuta kanë hyrë kanë dalë o Nazar. Po mu pse pse s'përshëndete? Këto Po- janë çunat e natës me ne skallafe. Nuk- Kapuça nuk, në kry, eh, Këtë me patllake. Nuk më vjen ti që shtu në tillë, do ta sheri live-in herë tjetër, nuk më vjen tilla okazione. Ej, Nuk të pash unë tipo, sa hyna unë këty, sa sa hyna unë këty e mirë. Dile, qatë po më bllokohet. me rob shtëpi o Nazar ka qenë e a di a di pse e bëj këtë o Nazar? A di pse e bëj këtë o bro? Ka çuna për shembull janë ka çuna si janë jashtë shteti bro. Po a mund keni shi gjo mërë, po i ka pak mërë qështu mërë. Me të shtyme, o Ergit. E ke pjeri motës. Ta hëngsha zemrën, je legjendë rëp të moda, ta hëngsha zemrën. Ki myt mram, je kanë aktiv mram, mram je kanë... O ti menaxher, ti që do me mbo blok, ku do me shku ti nga jeta ime, ti me bloqet e tua. Ku do me ik nga jeta ime tjere, menaxher. M- m- Me rob shtëpi o da e herë mram je kanë, i ko plak se blok e ke. Po mirë, më bo bllok, po... Ka iku fare. A më bo do të bllok në zemër. Ora me rob shpije, ora bro, e kam kap kraksin mram, tha, i thash unë, tha, jo s'do e knojmë, la menaxheri, jo s'do e knojmë, e kapa me rob shpije, i thash, du të me e nxjerr, ve sa ka thonë Noizy, ma bini pak do kongë të vjetra e ka fund tjera e kraksi, i thash, me rob shpije, s'ke ku me shku. Rob dhe në Whatsapp bllok e ke. Or ti, E, po, po njerëzit duan edhe këngët e vjetra kjo. është. po... Or ti dheç, mund t'jetë Se di unë, kënu kam konga vënë jote, rregull, po ti kam s'ki qenë aty. A Jo gjë është kjo të gjitha. Qa bllokin WhatsApp, a je, a je, a je në metro, o, la, la, menaxher. Je metro, mo. Bëhet bllok brotherit. Ke bo mungesë. Të kishim kënu ka veç me pashkruj ti rob të motra. Ish, ish sqaru, po ti bone mungesë. Nanë e motër veç me pashkrujt, një fjalë e ki pas. Kur i thash e Gecit, o, ore, thash nuk knot ajo kongë, o, i thash i ka fajet kraksi, o, s'ka faj... Olc. O, a disa tap kam qenë, o menaxher, me nërë motra disa tap kam qenë, qafsh aty. Olc. A disi kam Olco. qenë, flo. Edhe. Po luga me qime rob të ne. Kush o të lujt me qime, rob? Po ti, ishe me ne, ishe me ata. Si do dhe unë edhe. O me rob shpije kam qenë, po të këna përshëndete me rob shpije, qa flet ti, o, ti e la perëndëri, o shok. Po ku i gjoj pa të përshëndet? Ti e la perëndëri, o, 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 ore, je në metro, vëlla. Dyshelege me një porte. Të kam qu bukin me, me klarinet live. O, ku, o nuk e disha kush ishte që ai buki, ma, me vdekshin rob. O ti je legjend, o shok. Kush është ai buki? O më ki mytë, me rob shpi. Më ki mytë me qatë bukin, pasht madhin zot kush është. Me dola me Olc. Olc këtu. Bravo! Olc, vetëm këtu Olc. Ka për Bye, bye, bye! Kush është ai buki se më kish me... Më kish me me qatë bukin, o. Kush është, pasht madhin zot. Ore çuna, qa diskutoni nesër dron, autobus, Ue, parashut, keci, o, qa kërte! tjetë nesër. Njeri Rob të gajdes. motra, thosha kush është ky. Olc. Jeq me në mre. One of one. Nuk sa të mitë, dhe asë s'ka bua si like, është. Sa të ndë në gjumë. Të ndë në gjumë. Sa like i ki o Olc Nazari? Asi like, është. O sa like i ki për unë për 5 orë 107.000. 12.000 like, po s'kan bua si like. Jo, Unë dy orë, unë dy orë gjysë 55. Po much. Unë vetëm të po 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 po. Hajde të unë e gjithë. One of one. O kesh, që e që klajmin e ati e të bënë. Po çuna, bëni like. Po rob të shtëpisë 5 herë ja kam çu, o, o King. Po po çuna, po po po. O Bobi, ku je ti? Kush e ka çunën Në Delaware. këtu? O fjej, përshëndes vlla. Kush e ka në një Këndoja këtyre, këndoja Noizy me klarinet, ati e budalla, o më menaxher, Ja, di a, like. si e mirë. O zona Qafsh fini aty që si e mirë. Po jo për Barcelona, se nuk do i vrasim, po do vrasim legjenda. S'do vrasim leken. Do vrasim kurva shqipsha modrëm. Atë ju, atë e përshëndesim nesër. e kalon, e kalon të madhe, i madhi. Ky kozakut mbyllë live-in hajde këtu urgjentisht tani. E, e ika dhe unë e vjen Kozaku, fiks. Jo, jo me ikë. Me Jo, jo, rap. Rob të shtëpisë o Komentu, Fabio jo, du me- shumë, të kam zemër, po me Jo, Kozakun. jo, o për asë. O për asë, jo më live. bre. Aha. Po se Gjithë mi u komentuar, lazmin po, e po. sa të punë, o në qetë. Të vi komentoj këtu thota. Shko e komentoni. Ka me folë, Të vërtet. live, nga dy. E që bën këtë fëmijë vëlla, për zotin. O dhe më blloku like-et ose s'ka O mundësi. çuna. Ore për tjetë për butone, tjetë Shkojmë për gjashtë tjetë like. për dinamit. O O, shkojmë për gjashtë. Edhe por një dona mi, O, mi Tonio dhënë një mësim gjigant. asaj ordineres, që mos shaj ma burrat e Shqipërisë. E ke parasysh dje foli për mirëditor dhe për Dibran, nesër do dalë një bastard tjetër, mos e qini nanë, por Të bëhet pa i më kanë që. njerëzit o vlla. Më më kujtu gjyqi me, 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 me pur gjermane më kra ka lënë lesh në përmale, me serbe, me turqe, me, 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 finë e samës, del kjo bastardja. Nga është kjo kurva, re, dini gja? Aj, kurv! E si Luani e boni fix. O Fabio, fix e i tipi. Oj kurv. Po, këta ka. Kurv, mi thirë quna mos me rrët kaj. Se ne me një të thirë. A si me qanë të më thirë mua, burgagji. Normal. Që që dha jo se ka përfundim. Oj, kurv! Menaxheri, oj kurv. Ë, Në shjetë gjigant. Qa me bo, bë? I nxori punë vetës, rë. Tu qenë mirë e shnosh e rahate. Tanat mirat e Zotit. Kjeshi për djalë është djalë i mirë për rrimës. S'kry budalliqe se kjeshi është shok i mirë, po se njëfë. Po këta drogaxhit e mi s'kan bo asnjë like. S'keni bo fare like drogaxhit. Kes, po mos t'i shpova gomat e golfit ma e men. O Flavio. Të kanë bro ty akoma. Po e mërë bro merë thyje fare golfin, thyje bëne katër copash. Qa është e imja është e jotja, qa është e jotja është vetëm e Unë jotja. nëse vdes, kur të vdes unë o do vdes nga një aksident. Keme bra mu, keme marrë kokën e kajt. Rada edhe 5 minuta i ka rëp. Ti ju shkërdhej tezët, Që hallat, 5-6 orë në live. Privat ma të që bukur që keni në vizë, vëqi. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Me zi po pres momentin me të vra, të ma shkaj. Sa ndërrojnë si puna jote në atë ditë, po. Mirë bro, si të kam ty. Hajde, hajde. Ti ka zanosa i këti zarë për këtu, i këti erë dinar për këtu. I ka Se me di ku turin, je jo me e, kush t'ka bo. O, i o, ka me turin, o, gjithë. alo, po, alo, gjigant. Hiqja bro, o, o Dior, hiqja mute-in, se s'di me e gjithë. E mua keni kollaj, veç e doni ku të ku doni ju vi unë. Ndash mal, ndash në fush, ndash del, vetëm veç, veç hajdi. Kapila, kam 25 vjetë në për, në për male, në për fusha. Qenë që shkolla... Mos i bë tak njerëzve o me e. Ja, me kohë. Po rrini mirë, kopila. E Mos di i unë bë ku tak kërkujt me e në live temin bro. E di unë ku t'ja kthej shpinën e kujt nuk ja kthej shpinën. 101, what you got? Thank you, bro, shumë faleminderit. Shpinë e pak thej vetëm atyre burrave që kanë besë, që thaja kara kurva, që kam gjuhë. Se kemi gjuhë nesër, oj kurvë! Kemi gjuhë nesër, oj kurvë! Po të thirr, kush po më thirr, Kemi gjuhë nesër ladronin. Mos i ben sa fishek Kush po më thirr, o Lasam? Ama nuk jesh shpërndaje prapë të ati. Që dhe ja shpërndaj edhe mas kësaj loje ika, më Po si fal të rëp se live-in e gjeu nga të banë, po, po thashë kam 6 orë live të dal e t'ja fus një gjumë se Veç për Jam live bo. që s'ka plan sonu, se nga ma dha truni, jam nga munezën llampët. Okej. Rapta Nazara ka me funksionu, kjo është ky plan, apo? Unë besoj se po. Erdi si ka flejt gjumë, këtu Atje 101 është këtu. 20.000 euro ka parë direkt nga droni, nga qarësa i aeroplani. Si me nën ti, Nazar? La karakteri, E, Nazar! la E ka parë i kriteri. shiu rope. Jo, Ka motër. 20.000 euro ka, ka parë mua dy pishin. Më ka parë bondi nomin e. Na ka qarë Selina. Mirë dhe. Ua gastar! E, o, që qokun tim në di pra e njefti. Atë që ka një 18-19 vjetë më që ta putë. O, Po, po. Ati kisik me ja bajsh, atë u bësh parë. o me Qa të eme, bëjmë se diskuto më ma që të mua betë, bro. Rri thash se jam në diskutime si për thash. Më le pak kohë thash që të, të mendoj një plan thash. Të mendoj planin si do të bëhet. Për që se ajo kurva tha kështu. Ma tha. O çuna i ka na qetë love you, o, o peqinc, natën, ols, natën, love. Dje kesh, të marrësh pjesë nesër në, në aksion? Po me ju gjithmonë, të gjithë së bashku. Okej, mos e bëj men se peqinqin e marrë për sipër. Po pra, unë me ju jam. I ka ju përshëndes natë. Tjetër. O qetë. E. Qa do bëjmë me këto fare, se edhe unë do me fletë gjumë, është se. E, Si prishet loja. Fut një sekundë atë për se gjumina në porosi legeni. Zagu, Zagu është të lujt atje me të shajt, me. E, i ka nona çunën të znajmë herët ne. A që kanë dagu, zë. Olë, të falë natën. Fut e vetëm një sekundë, prit ti e prit se jenë të gjithë. Ku është Kozaku? Fut një sekundë, fut. Çka thënë Kosova që të kërko pak Fabio? Jam vallë të marrë për gjumë, bro, pse jam kështu që është në orën 6 sot. Se më është pastru gjaku e qia motrën, nuk fle do gjumë. Fle normalisht tani. Kozaku është të lujtën. Është të lujtë Kozaku. Hajt dulli. I këdojnë Kozak, hajde pa. U Peqinci, a iku Peqinci? Edhe më duhet. Po çuna dhoni këta më hajde këtu më. Ku të do njërë një di. Obsidian të gjati, va. Po e Kozakun e. Po është në lojë Kozaku me Medin, ku duhet me hik Peqin, o Peqin, do hik fare ti, o, do ish.